Largimi i biznesmenit libanez Fahad Midri nga Shqipëria ka qenë një nga debatet më të nxehta në seancën e sotme parlamentare. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se ka takuar biznesmenin pak ditë pasi kishte ardhur në pushtet dhe se i kishte zgjidhur problemet që ishin shfaqur gjatë zbatimit të investimit 450 milion dollarësh. E vërteta është që ai sipërmarrës që u largua ka ardhur në zyrën time pasi ne kemi marrë detyrën dhe më ka parashtruar nga A-ja tek Z-ja të gjithë kalvarin e zvarritjeve dhe të tmerreve të viteve e viteve tëra pas zgjidhjes gjitha problemeve administrative, pa pritur e pakujtuar, del dhe jep dajak një gjukatëse e cila kthen në mënyrën më abuzive dhe të pa imagjinueshme pron brenda zonës investimit. Teksa e pyeti ish kryeministrin Berisha se pse nuk reagoi më parë për dhunimin e biznesmenit, Rama u shpreh se gjykatësia e Berishës ishte ajo që i dha goditjen biznesmenit libanez, duke i dhënë pronën kositësit të barit. Lidhur me gjykatësin dhe lidhur me fijet e interesat e terta që lidhin vendimin e gjyqit me ata kositit e barit dhe me ty që të s'ke lën gjë pa thënë dhe s'ke lën shpive pa bërë dhe nuk pate kurajon të qëmër të ambësh atë njeri unë atje. Hera e parë, mos flasësht ti për një njeri që masakrohet jo nga ata që e goditën. Ata ishin arma. Dora që e goditi ishte gjykatësia. Nga ana tjetër, kryeministri Berisha deklaroi se për largimin e biznesmenit nga Shqipëria, përgjegjës së shteti pasi nuk ka ofruar asnjë mbështetje dhe siguri për investitorët e huaj, duke u kundërpërgjigjur kryeministrit gjithashtu se ka reaguar edhe më herët për këtë çështje. Reagoj absolutisht. Ç'të thuash? Të thuash si ato plakat tek Xhaku që e nisi e ngrysin me thashë themë ditën i fyrën ato të thush dhe këtë gjë. Po njëri bosh që s'ka një koncept, njëri i lidhur në çdo qeliz me krimin, njëri që trilon, u thot shqiptarve që s'ka fol Sali Berisha, Sali Berisha ka fol në parlament, ka fol në Facebook, ka fol në gjitha media. Njëri që beson se vetëm këtë mënyrë mund të kapërcej skandalet e përdishme me tilat përballet qeveria e tij. Këto debate erdhën pasi gjyqtarja Joana Qeleshi, e cila dha vendimin për pronën në gjirin e Lalzit, njihet si Mikesha Ergita Berishës, vajza e ish kryeministrit Berisha.